Një vulkan ka shpërthyer në Zelandën e Re, duke lënë së paku 5 persona të vdekur dhe disa të tjerë të plagosur. Vulkani shpërtheu në ishullin e bardhë, ndërsa 23 vet arritën të shpëtonin. E dim se ka pasur një numër turistësh përreth ishullit në atë kohë, si dhe qytetarë të vendit, ashtu edhe vizitorë. Policia ka nisur operacionin e kërkim shpëtimit, por hiri i vulkanit po i pengon përpjekjet. Unë e di se do të ketë një shqetësim dhe angst të madh, dhe mund t'ju siguroj që policia po bën gjithçka mundet. Policia ka paralajmëruar se numri i viktimave mund të rritet, pasi në zonë ka pasur grupe turistësh. Shpërthimi i vulkanit e ka vështirësuar operacionin e shpëtimit. Më 30 orë, Instituti i Monitorimit të Rrezikeve Gjeologjike paralajmëroi se vulkani mund të jetë duke hyrë në një periudhë kur aktiviteti shpërthyes ka më shumë gjasa të ndodhë. Megjithatë, rreziku për vizitorët u përjashtua. Vulkani në ishullin e Bardh është një nga më aktivët në Zelandën e Re.